Po një mejtit. Hamza. Ja ftofëm. Pa. Ja ftofëm le të shko. E, ok, më pësën vëllai, komentuesi i parë, videon e kalume është Leart Tairaj. Shumë faleminderit që ke komentu i parë. Ti po deshe shoutout videon tjetër, futja komenti i parë të që kjo video. Edhe kjo video super fire, super vlog, nëse doni sa më shumë që si vloga, atëherë nëpërmjet like-it, na kallzoni me bu që si vloga jo. Hehe, shkojmë! Aty ku buzëqeshja shndrit. E, ok, më pësën vëllai. Kesh, edhe kojnë e kam të pyve në anestezi, tash e kryta edhe e dini ku më ardha. Matina Dental Klinik, ma të fort, zoti, ma të fort, s'kena se shka me thu. Tash shkojna ka shpia edhe vazhdojna me vlogin, ha. Hajde, shihmi pas pak. Ma në fund, zgjojë të autobusin. Hajde, shkojna ka shpia. Se, alo, vëmën e kam të pim, pak mishin e dhame, se që aty kam problemi ketë, kështu që shkojna ka shpia edhe inqizojna ma vonë skena tjera. Kënoq kejta i momenti kër i gjenë semaforat këtë jeshil, për këmbësor, në ka përci. Ta, fen. Vrrrr, rata. Koha për live stream se dia jam të po. Gango live pra, gango live, qa dit dit, me këto le që komonat e mi këtu. Ajde, kejt murët që ta Kështu që let's go. Thank you për support. 27 minuta live stream. Shka e kisha hongër një hamburger, qëtaj ko. Jam lodh të bo spectate edhe a lodh të me bo spectate edhe një sahat tjera. Hajde për hajr. Mirë, më nëgjej si krejt, dhe më thëmë, sa jam që për gjumi, sa këtë është 9, pak jam që edhe në 7, jam si unë krevet si që batë, dhe të më zahë. Të bo gjevrek tost. Shumë pas pak nëse të marrë. Superman! Oj, më thonë lej, jena të shku me Alaudinin, Mehmetin edhe Nuretin Shumairi, se ndoke se nalka. Amarin e harova, ma e të koft. E ki edhe diçka dhe e ki harua. Le, marë të koft, o ti. Ja të shku në Likovë me zonë. Ne, a di? A ki zonë peshkit ti në jerë? Kur? A? Kur? E pa, Me që këta për? e pa mirë. E kam të nëjë që ka dalë peshki e artë në Likovë, jam të shku me zonë, ja. E fort ke kjo? Ale, qim Okej, kena i në market, bashk me këta edhe me këshim me bona sen me hongër e me pi, kështu që mos të mi shumë kohë, shkojmë. Okej, e krytëm edhe marketin, edhe haxhlëkin, edhe tash jena rrugës për Likovë, me shku me zënë peshka, edhe ta shumi, edhe para që shkoj. Inshallah, kanë sukses sot djelmusha, se una, me met për mund, tërsën si me gjujtë. Po, hajde shumë. Qere, çfarë kami, ej. Kena orë një kovë edhe doj me zonë peshki, veç super pamje që të. A i sen për peshki ta më? E qytë s'pajnik. Okej, kena orë këtu, jena të shtrit poshtë, shumë prim, inshallah jam të uni, se mos e kam të mikrofon këtë me fol, po inshallah jena të uni këtë prim të madhe. Është një pamje e mirë, kena këtu peshkatar në dispozicion. Miro, miro, miro. Vazhdo. Miro. Dëgjo, ne ja kena muni. S'kena na mikrofon. Susha i super ngarkuar. Shtripëm poshtë. Tash kena ardhë vendin ku kanë me shku këto. Edhe kena me shitë që shpo shkon. A me mos më qetë ndel? Shumë frim. Që sugja i ka bo rejnët, që tari ult. Shkojnë. A të bot mirë, do të zonë në një, jo. Se di. Ti je eksperti këta. Ju, me, Jo! me patë. Ju, s'di unë, atë shka veç ko marrë këtu me arkën edhe o super very fort, mashallah. Po, si që një te po, veni është kana perfekt. Ani pse jam me, ina me jakne, apo nxeft kana. Kina mi hek edhe pak Soft, soft. jaknet. Veç ka pak frim, po shpresoj që jena të uni edhe na. Po. Kështu që. Oh, u zdru, Hamza. Do mori me të riskë. Jena qëtu e këshirë pamjen, për derisa që shumonat peshkojnë. Ma shumë peshki ka thonë s'ki. Jam ka shku kejtë. Ta shoh, sati o 12 e gjysë. Edhe presmi. Inshallah. Super. Ka po ta dhosë. Po, po, e se di. Shka thu ti? A ka me ma dash ose ma dash? Hajde shohim mas shumë kohë. Dhe interes, se që se ze një si i për këtë sport, a? Shka? Është dhe interes nëse se ze një. Ikvet. Ikve. Shto. Alo, se konë me munal frima. Sham prajnë. Se që jenë vaj, atë se që. Ja përzita pak me dhej se. Oh, sa lëmë shumë, e. Unë qëtu të më thonë të prit edhe të mshirë. Po? Po krekën e madh kjo. Në me. Qështë të alka? Suqër me rëndësi e zorë. Ku ka ngu në disë. Oj kajë. Kry misioni për sot. Qëto jeta, pret me zonë peshki e zë së gjukin. Grejpin në duksel. Në shkoj me Po vetë. normal. Po ti te i dukshme pa e me këta. S'ka lidhe sa ashtu ashtu e kena me lëshu. Që i veni nati pse jam të zonë peshk. Valla i po. I ditë, ja? I veni nati. I ditë, ja? Hamza. Ja ftofëm. Pa, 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 Ja ftofëm le të shko. pa, pa. Su që unë më nga, se tre thash. Ha? Këshire, këshire, këshire. Prej natë sugjës. Lubu. Shkoj. Këshirë me si e plas me zajmë. Ama po, vallahi e boni atë marrë dhe natë që. Au be. Shpirtin e keq e ka, be. Shpirtin e ka të keq. Badi java. Nuk bon shpirtin. ti. Dy copa në kajmak, tak, tak. A pet, alo kena me zonë. Hajde. Prej natë një metit. Gjashtë copat e qëta, ja? Ha. Prej natë një metit. Kena me sos me 7. Veç bukën se kam mirë. Prej natë një metit. Prej natë një metit. Shkoj. Shkoj edhe ki. Shkoj edhe ki. O, për pak. Jo, jo, neshtë, për inati të e këna hikë. O të ru, Po inati tu shtoft, shka me thonë. Ha? Inati mu shtoft. Inati të shtoft, çka me thonë që Inati mu shtoft. Ja, dhe së më shtoft, inati veç peshkit ta mu shtoft. Asnjë se në ki zonë, hiq, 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 asnjë, asnjë, hiq, hiq, hiq. Pa, ne ba unë, tash, te e ki marrat ma të mirën e ki Mas, marrë shkopin a, neve na i që, ki tërë s'ka i pas ka faj. O, kema pësa më lej kaq ishte edhe sa i përket këtij vlogi. Shpresoj që të ketë pëlqy. Nëse doni sa më shumë video me këto loçkamanët e mi, mundësisht me kliku like-in edhe subscribe-in. Hajde, shihemi me vloga tjera, video tjera. Peace.